Po një, po pra pa tjetër, për ta përsëritur edhe njëherë, ishe një kërkes, ne ram dakord, do presim, po, urdhro. Për t'i paraprirë, çfarë do lloj mundësie, do më thënë për t'u zvarritur, ju lutem zonjë, tek njoftimi, mirë është që ju caktoni edhe datën, dhe sigurisht që të mos jepni mundësin zonjës, apo avokatit, kushdo me qenë, që të vijë këtu dhe të bëj kërkesa si që bëhet zakonisht, të njihe me materialet. Kohën e mjaftushme dhe të domosdoshme që të njihet, pra, të mos vi për të nëzvarritur për sëri çështjen. E kemi sugjerim, jeni juve që duhet të bëni. Në respekt pa tjetër të rregullores edhe gjithë përse. Ta thije mbyllëm mos të... Së saktë si më kam dhe unë. Ne kemi ram të akord të pak të nga qëndrimi që mbajt nga ne dhe nga qëndrimi që mbajt nga ju, që ne ministrë t'i kërkojmë që të na lejojë mundësin t'a dëgjojmë. Pastaj vendos ajo nëse do vi apo nuk do vi, po t'a dëgjojmë. Ajo nuk është një seancë ku ne të bëjmë pyetje përgjigje. Ne do dëgjojmë qëndrimin e saj dhe kaq limitohet këtu. Po sepse kështu është, përderisa ti nuk hyn në thelbin e çështjes dhe thelbin e ka dikush tjetër. Edhe është një parim kushtetues. Gjithsekush ka të drejtë të dëgjohet. Dakor? Besoj që je përballur dhe vetë me këtë gjë, kështu që duhet ta dëgjojmë, po është diskrecioni i deputetit të vendos nëse dëshiron të vi dhe ne ta dëgjojmë apo jo. Kaq. Zonjë kryetare, juve me sa unë kuptova tha që e keni njoftuar zonjën Xhaçka. Apo jo? Në çë kuptim? Pra, thjesht është njoftuar kërkesa, nuk është ftuar. Po një sekondë se po pyes kryetaren e kuvendit Ormoni Lajka, çu ajo shkresën çketi që e përgjigje. Ju do fillojmë një sekondë se ka një gjë. Zonja kryetare, një sekondë. Zonja kryetare, a mallat fjalën për procedurë, të lutem. Nëse ju e keni njoftuar deputeten dhe ministren Olta Xhaçka dhe ajo ka refuzuar të vi, atëherë kjo koshtese dhe shtyrje e më tejshme jona, tani nuk fillojmë, është në kundërshtim nuk fillojmë nga e para debatit, e vendosëm, debat, pra, dhe vizdojmë para këtu mbledhja mbyllë, dhe faleminderit për kontribut.